Kad i qka tjetër, jo. Jo, se ti i ke pastaj për çështje të tjera, nuk se është. Vetëm dua të di nëse refuzimi i Albin Kurtit për të takuar me ju erdhi pasi ju prezantuat apo dorëzuat te zot te kancelari Scholz dhe presidenti Macron propozimin tuaj? Takimin e, e kërkuat para me Albin Kurtin apo pas? Jo, flas për këto, le të themi 72 orët e fundit. Do shtë në qikë më shumë, kur gjërat janë agravuar maksimalisht në bashkësinë euroatlantike. Edhe, që u kam kërkuar atyre pak ko. Por, me sa duket, do dali fjala e tyre që, okej, okay, po, dhe tjetra, unë nuk e kam quar atë draft tek Putini dhe tek Xi Jinping. Unë e kam quar draft të dy njerëzit që i kam bërë gati Kosovës dhuratën më të madhe të mundshme. Ai plan që është në tavolin, i ashtu quajtur plani franko-gjerman, është gjëja më e bukur e mundshme që mund të shkruajnë politikanët dhe juristët së bashku. Është një masterpiece of politics. Ka i ditë temë. Dhe Kosova e kanë tavolinë.